Shkon, Zoti Berisha e kanë pa diskutime dominon për dëmë. Uh, mendoj që partia demokratike ka problemin e madhë që ka rënë një konondrum, si me thënë që pa Berishën nuk mundet do të synojë synoj që uh, tu pushtetin, po edhe me Berishën prap nuk mundet do të synoj pushtetin. Eshtë një loj paradoksi perfekt dhe nuk po disë si të dalin nga kjo. Unë shohë që të gjitha ta që janë aty pranë pra Zotit Berisha, shkojnë të balkoni, që shkojnë kudion të ato mledit që a i bënë në Merat, shohë që uh, askush kush për e tyre nuk shfaqet si i aftë për të marrë drejtimin e Partisë demokratike, e që do të thotë për të rivalizuar doktorin, të pra, nga në ati, dhe qëfar që ndodhë, ndodhë që nuk, nuk prodhojt asë gjere, pra gjdo gjere mund të lindë vetëm nga, nga Berisha, nëse mund të lindë nga Berisha. Por problemi është që edhe mosha biologjike, edhe mosha politike e ti nuk premton për të ardhme në partisë demokratike. Kjo është problemi madh i partisë demokratike dhe i opozitës shqiptare, duke qënë se kjo është partia me madhe e opozitës pra. Ndërkote kë partia e liris, mendoj që nuk ka pas në njërë dyshime që ka qenë dhe dorë të zotit meta, edhe kure ka pas zonja Kryemadhi, nuk besoj se ka pas shqiptarë që që besonin shumë që jo po zoti meta nuk ishte asë gjendorë vendoste zonja Kryemadhi për vend për të fardodhe vendimës që mere shë mera. Nuk besoj të kjo. Lora mund të luen shumë, por nuk ma mërë më mëndja se kanë kan një rëzik të madhë as Berisha dhe asë Meta për të humër partit e tyre. Problemi është që ato parti që janë sa i shërben interesit publik uh, tonit, ku që do një opozit fort, një opozit që mund të asunoj për shtetin dhe të marë. Folëm, folëm për opozitën, asgan, futemi i të pjesa që ti e kemë me dëshirë. Kushtë goditët tani? Se pari me duhet që, si du, që, du që korrigjojtë të dyve, Po, po, kush godit e tani? Zoti Berisha nuk është kretari po një i partijës demokratikë. Po, pra, e thasë një kretë i shtia. I sekund, i sekund, i sekund, Zoti Berisha e dominoj situatën për shka që e mështeti Zoti Rama. Zoti Berisha e rëmbeu u vullën. Kemi tre gjyshtarë që i apin vullën Zotit Berisha, kemi tre gjyshtarë që i dënojnë Zotin Caljane. Në njënë në njën rast, ja të janë heroj, në rastin qeter, janë të këqin, që dënuën Saljanën. Shka vërë të që Saljanën e shqitën zoti, e shqitën zoti Berisha, se i duhe për të shqitur, sepse nëse do e donte, e amniston të përderi sa, kishën amnistin zoti Gazbardi dhe zoti Ulsimanja. Dhe, për këtë në kemi bërë anëkimim në, në gjukatën e lartë, që kërkojmë rekurs, që kemi në themel, sepse gjukatën e lartë, Për gjukata lartë, për vullën pra gjukata lartë, ka kërkuar të jepet shpegim në themel pra të jepet të bet gjukimi plot. Gjukata e apelit ka rëzuar vendimin e gjukatas lartë, zotri. Pra është precedent shumë i rëzikshem. Ashtu si që ka rëzuar gjukata apelit e, vendimin e gjukatas lartë, parlament rëzuar gjukatën kushtetuse. Pra kemi një problem, të pse kërkojmë ne gjukim themel? Ka njësër vepra shpenale të kë dosja që është dhe në Pra, me vull falso, me formular false, me, me formular false dhe me vull false, dhe, dhe në këtë kërkojmë të sëqarot, si është bërë një më dhe vjetore që i ka dhenë zhuvë dhe gjukata dhe gjukata gjukata apelit. Asgan, Pret, kush godit e tani? Përët një sekundë, gjukata do Se t'i themë dhe atë pra, gjukata apelit, du të themë sërë dalim në studi, gjukata apelit ka rëzuar zjedhët e 14 majtë ka rëzuar sistemin, zin, zi, sistemin hierarkik gjysësore elektoral të tri. Kasin, Kolegjit Gjëdhor, Komisionit Gjëdhor Zjedhve, ka bërë pavleshëm qinë e sashë që të përmosin nga zoti Ali Bej. Gjukata e apelit ka rëzuar vendimin e gjukatës për lartë. Pra, këta këshiltar tani, që ka ndalë me këte vendim të, të firmosin nga Libe, janë palitëshëm nga në juridike, sepse ty thue i kishte e maruar a fati, e, e, kushtetus, pra fuqia kushtetuse Anikele Dalibet, po pas taj Berisha si është kryetar, kur Zotëria nuk është, nuk e në zjedet, dhe ata bën i bëndë disa zjedhe, sepse komisioni i përkoshim i themelimit, u qujt i përkoshim. Ta në kjo është problemi i malë që i kemi sot. Për shkakun se Raman... E kemi quar prapë në kanalit e drejtsis. Po, po ne e kemi quar në kanalit e drejtsis, dhe zotit Rama e shdash zotit Berisha, për amnistin, për reformen zjedhore, sepse Rëzojt vendimin e gjukatë që ne kërkojmë votë lirë, zotëri. Dhe sikurisht që përdia demokatët e Atlantik kanë bërë dhe ankimimin në gjukatë kushtetu se disa deputet demokatët e Atlantik të përsetur nga 5 parti politike që